të gjithë tim të entuziazëm natyrisht dhe dashuri e publikut, por edhe juve që na ndiqni natyrisht. Dhe bëni mirë që t'jeni entuziast, sepse personazhe shumë interesante vinë sot në Seluan Topi, duke nisur në fakt nga personazhi i parë që kemi ftuar, që duhet thënë është përgjësi e madhe. Kush i mban në mend heronjt e Vigut, sidomos atë djalin flokverdh, elegant që u vra në shesh betejë? Ah, besoj që e mbani mend. Disa prej jush madje mund ta kenë fiksuar edhe si doktorin në Malsi. Në fakt, ai ka mbetur, vazhdon të mbetet edhe pas së kaq që kaq vitesh dhe dekadash një personazh shumë i dashur për publikun shqiptar. Ka dhe një madhështi që nuk e dim nëse ta imponon apo ja jep emri që ka. Vjen sot në Seluan Topi me shumë kënaqësi e them, i madhi Petrit Malaj. Ajde, fromi para kamerës, nuk të ftoj me njerë të ullësh, se duhet të ngacmoj pak publikun, por për pare duke të falenderuar. Jo thjesht kështu nga këto klishet, por është knajsi, por edhe përgjësi e madhe, ta them sincerisht. Unë ju falenderoj, është era dytë që takojmë me ju në një skenë televizive. Kam ardhur rreth një vitim duke dhe apo dy vjetësh në kohën e pandemisë. Kemi biseduar së bashku mbi një problematikë sociale, mbi një ndodhje që ndodhi në autobus. Po, është vërtet. Mbi një bullizim që i bëhej një. Dhe ju reaguat fort në atë kohë. Ishte e pamundur mos të reagojë. Shikoj, dua të ngacmoj pak publikun se u çmendi gjithë publiku me Luizin kur tha çapaçula. Po shiheni pak se kush e ka thënë fakt i parë këtë shprehje. Shiheni pak, shiheni pak. Dhe jam i bindur që nuk e bëjnë ata që janë në fushat me mua, kundërshtarët e mi direkt. E bëjnë disa çapaçul, disa njerëz të cilët aq ju thotë mundja. A, mendojnë që ta ka vjetur pak sa shprehen, apo thjesht është e njohur në veri? Jo, nuk e besoj. Është një term që është përdoret nga njerë, po do t'i që unë hera parë që e kam përdorur aty. Shiko, jam përpjekur të ruaj qetësinat në atë moment dhe mendoj që kam bërë gjën më të mirë. Është një nga momentet e bukura dhe interesante të mirët, sepse njerëzit acarohen dhe bëhen dhe u përpoqa të ruaj qetësinë e duhur. Po të kujtua ky episod kur e përmendi Luizin në Big Brother? Kur e përmendi Luizi, kur u çan rrjetet sociale, filluan unë në fakt e kujtova thashë. Pas ka qenë i pari, thot një nga zonjat e publikut, patjetër që ka qenë i pari. Po ka shumë dilema nëse është ofendim çapaçula apo është një... Jo, unë paktën po jap mendimin tim, unë kam përdorur për disa të rinj në moshë, domethënë shumë të re, çapa të vegjël, njerëz që nuk i mendojnë as thellë gjërat në këtë sens. Nuk e kam menduar për një lloj fyrje, biles unë them aty që kurse si se bën kundërshtari im këtë gjë, kanë bërë disa njerëz, ashtu e kanë menduar dhe e kanë bërë. Nuk e kam përdorur për të ofenduar asnjë, domethënë, por vetëm për të thënë që disa fëmijë të vegjël, disa njerëz që se kanë menduar gjatë atë gjë. Kjo ishte sa për ngacmim, por ja si të kujtojmë ne si publik, të madhim Petrit Malaj. A njësoj shtroni sofrat ju, me kapitanin edhe me bajraktarin? Sa për ju shë edhin marsin me buk, edhe pas taj dalin dyrret kapitanit, bajraktarit edhe të kishës, për klipur një grusht misër. Petrit Malaj, ju shkëtë të ratonit, ju meni. Përëndej shumë. Nuk e di nëse ju shkakton emocion kur këthejmi... Pa tjetër, më shkaktoj emocion, kam qënë 20 vjeç kur kam interpretuar këtë rol, ka qënë filmi imi dytë, pas qërtimet e vjeçtës me regjizor Piro Milkanin, kemi ndënjur rreth 2 muaj edhe gjysëm në Shkodër, mirëdit, për ta xhiruar atë film, kemi qenë 5 çmura të rinj, kemi kaluar shkëlqyer. Ka ndodhur shumë gjëra që nga ideali 20 vjeçar dhe tek zotria që kemi sot përballë, por ndjekim klipin që kemi përgatitur për ju, më pas do të flasim për gjitha. Në kinematografi e kujtojmë më së shumti si doktor Bardyli në filmin Kur hapen dyert e jetës. Vërtet e ke pasur shumë kohë përpara. 20-25 vjet. Po ama sot nuk do. Kur të prishet modi, ndoshta. Nëntori i dytë e solli në rolin e Azemit,
a i djaloshi sy patrembur dhe guximtar. Robët i kanë prenë masakrën e Gjilanit. Mjafton kaq për të sjellë ndërmend gjithë veprimtarinë artistike të mjeshtrit të madh Petrit Malaj, i cili këtë mjeshtëri u përcjell studentëve në Universitetin e Arteve, si në kohën kur ishte pedagog, si dekan dhe një rektor i dedikuar ndaj profesionit. Jashtë botës artistike, Petrit Malaj është edhe një politikan, por edhe një baba aq sa i dashur edhe kritik i mirë. Moj vajzë, çfarë po ndodh me ty kështu? Je ka të ndizur si mos më keq për një muaj në mësime. A ka i një pik të dobët? Nuk do tjeta që letë që ta mbulojmë apo ta ezaurojmë. Nëse jeta e ti do të ishte një film, cili do të ishte titulli? E ke shkruar në balë që përmë gëllim. Te duhet mos më fyej. Nuk e asnjë të drejtë. Ti erdhe këtu për thënë se nuk e ti ajo që po e prish të lidhë. Nuk do të mjaftonte asnjë dokumentar për gjithë linjën e jetës së tij, por disa nga momentet më kulminante, Petrit Malaj vjen sot për t'i rrëfyer në Seluan Topi. Do vargje mbajnë erë bolshevizm. Mos shpif, Ludovik. Asnjëri nga ne nuk dëgjoj këtu të flitet për bolshevizm. Nuk do mjaftonin jo një, po disa dokumentar për jetën tuaj, për karrierën tuaj. Megjithatë, do përpiqemi brenda kësaj interviste. T'ju bëj një ngacmim së pari. Jeni 100% tropojan, kështu e ndjeni veten? Apo edhe pak sa vlonjat? Po, përgjigjem në një term që ma ka thënë prindrit e mi që herët. Jam gjysmë moping. Gjysmë moping? Gjysmë moping, i thonin, kur pikërisht më thonë mua që unë babajnë e kam tropojan, ndërsa nënën e kam nga Vlora. Po tashmë dhe bashkëshorten nga Vlora. Shkova më tej, mora dhe bashkëshorten nga Vlora, kam lindur në Orikum të Vlorës, për jetës vërtetës. Kam jetuar në Vlorë rreth, kam bërë klasën e parë dhe të dytë në shkollën Ismail Qemali në qytetin e Vlorës. Dhe më pas kemi shkuar në Tropoj, si që ishte koha. Baba im ka qenë mjek ushtarak. Dhe kemi shkuar në Tropoj, kemi qëndruar 9 vjetë. Më pas, pastaj, kemi ardhur në Tiranë. Kam mbaruar gjimnazin atje. Kështu që ndihesh 50% tropojan, 50% vlonjat? Jam pak më shumë tropojan se 50%. Okej, ju pëlqejnë tropojanët, sigur tani. Jo, unë miqësinë, shoqërinë, gjithçka e kam dërtuar pikërisht me miqët e mi, me kolegët, me shokët e mi tropojan, me ata që u formova. Gjimnazi dihet që të jep momente shumë interesante të jetës dhe shoqërinë edhe sot e kësaj dite unë e kam pikërisht me ta, pavarësisht që jeta më ka qenë shumë dinamike dhe më ka përplasur me miqësi të reja, me shok, me kolege. Në përgjithësi nuk i takoj atyre njerëzve që nuk janë të kënaqur nga jeta, jam i kënaqur nga jeta. Në bëllë qefi. Nga gjimnazi, me që ishëm të gjimnazi, vini në Tiran, keni përfunduar studimet e larta dhe jeni diplomuar me titullin aktor në shkollën e larta aktorve Aleksandër Mojsiu, kështu quaj atër, apo jo, Fakulteti Artit Skenik, që është sot në Universitetin e Arteve. Dhe shumë shpejt u emëruat pedagog. Pse me ndoni që ndodhi kjo? Ishit një talent që donë të fakultetit ju kishte? Jo, unë ditë them që atër e ka qenë një ligjë, 5% të studentve më të mirë që mbaronin në gjitha fushat që edukonte Akademia e Arteve, se ne jemi brezi parë, unë i takoj brezit parë që u këthujem në Akademia Arteve, nga Instituti Larti Arteve ishte 3 vjetë, ne e filluam dhe e bëm 4 vjetë, unë e kam bërë 4 vjetë shkollën, dhe 5% të studentëve të mirë, më të mirë i mbanin. Si shumët, ishit të këj 5%? Më kanë parë të këj 5% dhe më kanë mbajtur në Tiranë. Ishte bërë gati vëndi në Kukës. Si profesor? Jo, si regjizor, si punonjës në qendrën e kulturës, sepse të qonin në një rreth atërë, nuk të linin të rije kotë në Tiranë. Pra, po të mos e mëroheshit profesor, mund të kishit përfunduar në Kukës? Nëse unë do filloja si pedagog, si asistent pedagog, unë do isha në Kukës. Dhe mund të kishtë ndryshuar gogjari edhe e jetës tuaj? Pa tjetër. Ishte tjetër gjë komplet. Interesante, në njerë, disa gjërat vogla mund të përcaktojnë shumë në jetë. Për shëmbull, ju nga vitet 95-2000 keni bërë disa specializime në shkolla shumë prestigjose në Paris, mos gabohem, në Spanjë më pas. Jeni intriguar në njerë ose të nduar që të qëndroni atje? Do kishit më shumë mundësi në base? Po të regoj t'i qka, sepse edhe emisionin e ke ty është sa më thellë dhe këta personajët. Tua të regoj t'i qka nga jeta ime. Jo, ato vide që unë kam bërë shkollën atje, nuk jam zitur që të rri atje.
në fakt, por më pas me ndodhit e marra, do të quaja, të vitë 97-98-ës tonat, sepse jemi pjesë atyre, më shkoj mëndja dhe mua që t'ikja. Dhe vetë tek motra ime në Itali. Ajo jeton të atje, shkëputem nga shkolla, them, do marrë pa drejt pagë një 15 dita, 20 dit, dhe shkoj. Shkoj dhe i them motrës dhe motra me ato përpjekit e saj, mundësit nuk ishin në ashtë kolajta, më qonë në një fshat aty në një tip ferme. Dhe aji që ishte pronari, më thot, didi ja për traktorit. Se kishit përvuar ndë njërë. Po, do të përpishemi, dhe shumë. Jo, didi ja për traktorit, dhe kjo është puna, dhe me traktorin këto, do marim këto, do bim... Më thën, ishte absolutisht në bujësi, kuptohet, më thën, ishte në fshat atje. A, nuk qëndrova dot, nuk e përvaloja dot, asë psikikisht, asë fizikisht, asë nuk e provova fare, si të thuash, atë ditë dhe ika dhe u ktheva me atë idenë që, jo, nuk dëshkoj. Kjo ishte ajo që më ndodhi dhe më dha një mësim të mirë në faktë, që unë të përpiqesha, të bëja vetes vëndin sa më mirë në atë proces, apo në atë drejtim që kisha hyrë, pikërisht në fakultet. Pra mund të ishit bërë një traktorist në Itali, nëse do kishit vendosur të shkoni. Traktorist, buldozerist, qatë duash në mund të ishë sot. Një vecmova pak për titullin profesor, se sot besoj të gjithë ju thrasim profesor. Qfar, si keni qënë si pedagog, si profesor? Në mënyrën se si unë jam i gatuar, jam pak kërkus. I rept? Jo, s'pon të themi rept. Unë di t'i jam edhe i rept, por në bitë gjitha kam një gjithë tjetër që nëse gjukoj që të kamërë në qaf, di të kërkoj në njës. Ani ne ju besojmë, po që t'ishim korekt, kemi pytur ish student të uaj. Oke. E t'i shumë. Përshëndetje, profesor Petriti. Duhet frasë dy fjarë për ty. Kur erdhët në shkollë, në Akademinë e Arteve, unë isha student e vitit dytë dhe ju erdhët në pasë kështë luajtur disa filma si pedagog dhe ne ishim shumë kureshtarë të njënim Petritin mbas ekranin, njëriun e vërtetë dhe të them të drejtë nga surprizove të gjithë. Pavarësi se ju në atë kohë ishit aji heroj bukurosh që luajti në për filmet në shumë një postur të drejtë edhe sytë të mpretë. Kur erdhe në shkollë, ishte një profesor i thjesht, i dashur, i mirë, të gjithë të dorim shumë dhe veçanërisht Enea Zhegu, shoku im që se kemi më, mes nesh ai të donte shumë sepse të kishte edhe pedagog kujdestar dhe për mes ti, shoqëria jonë, si të thuash, u skalit, u lidh dhe më e mend që ishte knajsi që të rinim bashkë, knajsi që të digjoja kur flisje, knajsi të komunikoja me ty edhe gjithashtu dhe vëritjet që në jebe me eqë dashurisa sa edhe pasion që ndiqe zhvillimin artistik të gjdo studenti. Aqë më tepër që ne të dy bashkë ishim edhe një mardhënje të më pashme, vasi unë kisha luajtur jazz në dasën të tuaj, e mbaj mëndë profesor që atere më kërkua të luaj edhe valen e tropojës, ose si shuë ndyshe valen e rrugovës. Dhe unë nuk e di sa i mirë isha në rritëm që mbaj e rritëm, po e mbaj mëndë që ti ishe shumë i mirë në kërësim. Mund të gëboj me dhe një, po është datë. Atere kishim një gjithë përbashkët bashkë, ishim dy me flokë, po dhe sot kemi prap një gjithë përbashkët. Jemi të dy të latësër, fëti e më simpatikë se unë. Të duhe shumë, e gjithë mirë, profesor Petriti. Dhe unë më shumë. Gjithë më malë për ju. Bukur Erjoni, bukur e preku e i, në fakt, sa për do të thoja unë që Erjoni i ka rënë gjazit në dasmën time. Po si ishin dhe studentët në dasmën tuaj? Shiko, atëherë, ku kishte orkestra ka që fantastike si që janë sot grupet, apo ato që ne kërkojmë të kemi X-in apo Y-in. Unë do bëja një orkestrë, ishte Kastro Tusha që ishte miku i mingush që do këndonte, dhe Erjoni me një grup që dikush me klarinet, dikush me jazz, dikush me një vegël tjetër, dhe u bërë orkestra, 5 veta kanë qënë këta, dhe Erjoni i binte jazzit. Erjoni i thash hajde do i bjerë jazzit, se Erjoni i binte bukur. Dhe kështu u bë dasma? U bë dasma. Po jo dasëm, u dasëm me 200-200 e sa veta, këtu në Laprak, në Bache, jashtë, jo në restorantë.
Duhet këtë qenë shumë e bukur, po me që kaluam tek Dasma. Është e vërtet që këtë vit mbushën 35 vite me bashkëshorten tuaj, me zonjën Aneta? Dhe më thënë, zonja Aneta ka qënë gjithashtu studente, 3 vite më ere, në vitë parë ju në vitë tretë, edhe ajo vinte nga Vlora. Po si është i kjo historia fletores me etyde, ajo ju kërkojnë ndim, edhe ju i datë një fletore me etyde, ku ishte fotografia juaj në atë fletore. Tani, e bëtë qëllimisht, apo si? Që ajo sa herë që të hapë të fletore, në shihte fotografin të uaj. Po kemi qënë drejgjit dhe ajë pak të drojtur. Kemi qënë... Nuk kemi ndosha si këta qunat e reja, po gozat e reja sot, cilët ja thonë njëri tjetër një sy edhe mirë bëjnë. Kemi pasur një droje, kemi pasur një merak, nuk kemi qenë aqë të qliruar, aqë më tepër që unë via nga Tropoja, kisha bërë gjimnazin atje, këtu të shikonin në një sy që ky ka ardhur që andej, me gjithë se në fakt për ishtë zvërtetës... Provincial, tha një nga zonjat. Pra, konsideroheshit kështu? Po edhe ashtu. Po edhe ashtu. Edhe ashtu. Dhe dola i pari, në fakt, në konkurs këtu, kur kam dalë, dhe i dëgjoja nga njëherë, nga mbrapa, që thoshin, ore, po si doli i pari a i, ka dalë i pari a i, nga Tropoja ka njëri, edhe ka dalë i pari, si ka mundësi. Këta se din që nga Tropoja këtu në Shqipëri, në fakt, kanë dalë shumë parë. Po, vërtet, e vërtet. Po, momentin që i thatë të duaj, e mbani mëndë? A kaluar shumë vite, tamam, nuk i mbaj mëndë. E rëndësishme është që unë e thoja me zë, se thoja me zë, disi do me thënë jashpreja, qoftë edhe me syja, po me veprimet e mija. Shiko, ne kaluam vite bashkë në shkollë, ku e njohëm akoma më mirë njëri tjetërin, dhe direkt më pas kaluam të fakti i martesës për të krijuar dhe familjen tonë, gjën tonë më të çmuar. A ka diçka të veçantë në dashurinë mes dy aktorëve? Jo, nuk do të thoja që ka diçka të veçantë. Me Netën, unë u njoha që në Vlorë, në fakt. Pa ardhur studente ajo këtu, jam njohur atje falë një... Një mbrëmje. Shoqërie që ajo kishte me vajzën e dajës tim. Dhe unjohëm atje, shkonim në plazh, filluam të luajm atje këshu. Unë sapo kisha bërë këtë filmin për Heronjt e Vigut, në atë kohë kinemat qajshin, shikonin shumë të rinjt filma, qoq nga duke i vetja, kur nga shikon të dikush, kur nga i bën në qefin, si të thuash, një mënyrë apo një tjetër, pra... Ishte një periud që ishim të rinjë, po e gëzonim, e shionim. Ju jep një shumë intervista se jeni natyrisht personaj publik, por ne ishim pak kurioz të mësonim nga zonja Aneta, se si ju shea jo, si bashkëshort, në këtë edhe 35 vjetor që do të keni së bashku. Ajo ju ka dërguar një letër që do t'u lexoj. Petrit, jo, po të them më mirë Titi, se kështu të ndihem më afër. Më duhet shumë kohë të flasë për ty, pasi jo vetëm që kemi më shumë se 35 vjetë së bashku, por edhe sepse jetën e kemi patur shumë aktive. Kemi jetuar edhe udhëtuar shumë. E prapë, sa na jepet mundësia, vazhdojmë udhëtojmë. Ndaj edhe kujtimet i kemi të shumë ta. Por koha si e jona, ashtu edhe koha televizive ikën. Ndaj po mundohem që të shprehem sa më shkurt. Falenderoj Zotin që bashkoj rrugët tona në këtë rrugëtim të gjatë që quhet jetë. Çdo vit që kalon për kushtimi im ndaj teje, bëhet edhe më i madh. Shpesh më duket se të dua më shumë se më parë, dhe për kujdesjet ndaj teje shtohen. Sepse ti më ke bërë pjesë të çdo gjëje, edhe të dhimbjes së gishtit të thojit, edhe qesh. Nuk i thonë më kot, burre grua,
Mishe tua, aj sa më duket se jam doktori yt i trupit, i shpirtit, e ti e pacienti im më i mirë, por edhe pak i vështirë. Por ti, dashuria ime, meriton gjithçka. Falenderoj shumë. Sot njerëzit mburren biles, shkojnë deri në një mburrje kur nuk shprehin dashurinë ndaj gruas. Sot e kanë gruan disa... Gruaja ka punë saj, unë kam punën time, unë kam... Ne si jemi kështu. Ne jemi bashkë. Ne jetojmë bashkë. Kemi rritur fëmijët me mund, me sakrificë. Kam punuar shoferun për ata fëmijë. Po thoja që neglizhenca që mund të kesh sot ndaj familjes, apo ndaj gruas në rastin konkret, apo ndaj burrit e kundërta që mund të ndodhë, është një neglizhencë e madhe, jo vetëm për familjen, por është për shoqërinë. Dhe unë i qëndroj një fakt tjetër, ne si shoqëri vuajmë në shumë gjëra, ama ajo që na ka bërë që të vuajmë më shumë e më, është shkatërimi i familjes. Që kur në 97 babai i tha djalit bravo që solle thesin me miell në shtëpi, bravo dhe i rrifte shpatullat që solle automatiku në shtëpi, që këtu mbaroi familja, se i thoshte djalit vidh, i thoshte djalit merr armën, shkatrua familjen. Ku ka familje pastaj? Sepse ai s'të pyet më. Por ju sot jeni i bekuar, siç e tha dhe zonja Aneta. Ja tek është familja juaj e bukur. Po kjo është e vërtetë. Un jam un jam i bekuar. Ka edhe të tjerë. Si janë të gjithë. Sepse këtu ka qenë vetëm Eriku, Nipçia, është Erioni, është Neta, është Erioni, është Dorisi, Bashortja, Eriku, është Darti me Sarën, edhe unë. Por, kemi dhe tre zoqë të tjerë, kemi Hanën, kemi Tomasin e Dartit, bashkë me Gregun. Një mrekulli. Një mrekulli dhe jeni bekuar, po nuk mbaron surprizat edhe emocionet. Me kaq. Dashket kemi na... Kemi disa pjestar të tjerë të familjes që kanë folur. Dashket na... Duam t'ju bëjmë vetëm të emocionoheni, dhe të keni emocionet bukura. Babo, je disa dinamike dhe vrushme për jeta edhe për ne tani. Edhe ndonjëherë humbur në përditshmërinë, harrojmë të shprehim edhe me gjëra të vogla dashurinë e madhe që kemi për ty, për mamin, për prindrit tan model. Ndaj ky video mesazh është thjesht për të shprehur dashurinë e madhe për ju me një faleminderit të madhe publikisht. Nuk është shumë e vështirë që të gjesh fjalë të ngrohta apo të përzemërta për prindrit, gjithë janë krenar për prindrit e tyre. Sigurisht edhe unë dhe Darti jemi shumë krenar për prindrit tanë. Ata sot marrin akoma më shumë dashuri nga fëmijët tanë se sa nga ne, duke qenë se tashmë ndihemi dhe ne të rritur, duke u bërë dhe vetë prindër dhe jemi më të rezervuar në shprehjen e gjithë mirënjohjes që kemi ndaj tyre. Megjithatë unë besoj që ne kemi marrë vlerat më të mira nga të dy prindrit dhe dua të gjej rastin që ta falenderoj përzemërsisht për gjithçka ka bërë për ne. E ka bërë si prindër, ka bërë si shok, ka investuar te ne, ka menduar gjithmonë për ne përpara se të mendoj për veten. Prandaj me këtë rast dua që t'i them faleminderit, t'i uroj vetëm shëndet dhe sigurisht suksese. Investimin më të madh që kam bërë bashkë me Netën në jetën time ka qenë përpjekja jonë për t'i shkolluar, për t'i edukuar profesionalisht fëmijët tanë. Edhe të dy me mund, me përpjekje, si që bëjnë familjet shqiptare, i kemi shkolluar në fakt
në Itali, nuk kemi këmbgulur që asnjëri prej tyre të jetë në fushën tonë. Darti, që ishte i pari, ka pasur disa... Të dhëna. Të dhëna, këshu, dhe pata frik, bile thash, do t'y hy, do t'y hy, pata frik. Po pse? Nuk e di, mendoja që në një fush tjetër do t'a gjente veten më kollaj. Shiko, nëse sot në Shqipëri tregu është i vështirë në shumë drejtime, arti ka treg shumë të vështirë. Dhe ata prindër që i sjellin, uni i përgëzoj dhe s'ka më, ne duhet të tregojmë dashuri, respekt dhe punë të jashtëzakonshme me të gjithë ata studentë që na vinë në shkollë, pasi tregu është shumë i vështirë. Pra e thënë thjesht dhe troç, ju nuk doni që fëmijët tuaj të bëhen aktorë sepse do kishin edhe vështirësi ekonomike. Do kishin vështirësi ekonomike sepse ne po e shifnim nga vetja jonë. Tash të jemi sinqertë, ne nuk jemi rritur si familje e pasur as jemi një klasë mesme, si të thuash që herë-herë kjo pikërisht kjo klasa e mesme në Shqipëri është më e mbaruara. Por nuk ankohem. Nuk ankohem nga asgjë. Ajo çka dua të them, unë në familjen time me prindërit e mi, me babain dhe nënën, jam rritur bashkë me motrën time. Motrën thashë e kam në Itali, kemi një mbes shumë të mirë Jessica-n, edhe i përshëndes Viles, edhe asaj uroj fat. Me që përmendët babain, mos gabojmë, ju e kujtoni gjithmonë veçanërisht kur vjen puna tek filmi, kur hapen dyert e jetës. Po. Sepse ai ka qenë mjek apo jo? Ka qenë mjek dhe ka qenë një lloj shëmbulltyre e imja për mënyrën se si unë do interpretoja. Të interpretosh një personazh i cili ka një profesion të caktuar të veçantë, do të thoja, siç ishte personazhi që unë interpretoja, që ishte mjek, megjithse ne na kishin vënë një mjek në dispozicion dhe unë kudo ku kam qenë, me xhirime kam pasur një kirurg nga mbrapa, i cili më fliste dhe më orientonte për gjithçka. Por përpara se të shkoja në sheshin e xhirimit, unë kisha bërë një punë përgatitore me babain tim. Megjithatë ju keni një fat të madh. Nëna juaj është ende jeton, është pjesë e jetës dhe familjes tuaj. Dhe ky është fat i madh se shumë kanë humbur prindrit, mua përfshir, në moshë shumë të re. Sot ajo ka sjellë një mesazh për ju. Dua ta dëgjojmë bashkë. E jetë, jam shumë e knaqur për tyja, për shoqërinë tënde dhe për punën tënde. Të shkëlqyeshme, uroj shëndet e jetë, që bën një jetë lumtur me ne pa marrë. Po ashtu, jam e knaqur për kujdesarinë tënde, për djemët e tu, për nuset e tua, për nipat dhe për besën. Po gjithmonë, mendjen ti e ke te mua. Të faleminderit, të uroj shëndet. Më thoshte dikush para disa vitesh. Si thoja, po shkoj drejt nëna. Se prindrit tan janë mësuar edhe në atë mënyrë që asaj ti lutesh, ti falesh gjithë botën, nuk vjen të rrinë atë pallat që rri unë, sepse kemi pasur një shtëpi bashkë me babain, ku jam rritur dhe unë gjysë private këtu në Laprak, edhe ka një bache, del aty, sa i diset me ndonjë gjë, edhe i thosha po shkoj tek nëna, dhe thoshte, emër Petrit, thoshte, do t'a thuash edhe pak, më pas nuk do t'a thuash. Që që lumturou, më thoshte, lumturou dhe gëzou që e ke. Edhe unë i gëzoj. Ja, të kështë. Po, baba im, motra, nëna ime dhe unë aty me mustaqen atë kohë, do me dhe kam qënë një 18 vjetë, më duket kam qënë aty. Motra është 9 vjetë më e re se unë. Babajt këtu i kanë rënë flokët në fakt, po mund t'ju them me mburje, që nëse ka pas një çift të bugur, ka qenë babajt dhe nëna ime. Dhe aji, kur dilte si oficer marine në Vlorë,
1.19 i gjatë, e shikonin si kur shikonin një, nuk e di se çfarë, do më thëtë, sepse ka qenë një burri pashëm, shumë i pashëm. E... Nëna nuk ka ngelur më mrapa, ka qenë shumë e bukur. E, jam i lumtur për bërthamën e familjes time dhe për gjithçka ka lindur prej saj më pas. Dhe urojmë që nëna ta ketë jetën e gjatë, të qëndroj sa më shumë me ju. Jemi shumë të lumtur për këtë intervist. Pa dyshim ju keni dhënë me qindra me mira intervista, keni folur shumë për karierën, po kjo ishte një intervist jetë dhe jemi të knaqur një aktor brillant si Petrit Malaj, që na ka emocionuar gjithë jetën, ne patëm mundësin të i dhurojmë disa emocionet të bukura. Unë të falenderoj ty në fakt për mënyrën se si organizon këtë proces, sepse jo gjithmonë njeriu ndjehet rehat, ndjehet qet, është i lirshëm, qoftë edhe në komunikim. Falenderoj për këtë njerëzore që biseduam së bashku. Faleminderit. Një duar trokitje për të madhin Petrit Malaj. E falenderojmë shumë. Unë kisha, nëse do bëj një film për jetën e Petrit Malaj, çfarë titulli do kishte? Si mund t'ja vendosnim titullin këtij filmi? Unë s'mund të them ndonjë gjë për këtë. S'm ka pëlqyer në jetë kur indiferenca. Më ka pëlqyer që të jem aktiv. Të jem aktiv në një formë apo tjetër. Nuk më ka ardhur asnjëherë turp për atë që kam bërë, sepse në fund fundit jam nisur për mirë. Dhe nuk harroj kur një fjalë që më ka thënë i madh. Përpiqu të bësh mirë dhe mos i bë tjetrit atë që nuk do që ta bëjnë ty. E në jetë jam përpjekur ta kem gjithmonë konsiderat këtë. Faleminderit për emocionet, faleminderit për intervistën. Ishte kënaqësi të përcjellim me një duar trokitje jashtëzakonisht të madhe. Artisti më i njohur Petrit Malaj. Sharje shumë të frikshme. Gjuhë e rënd fare e pamshirshme për botën e më të vegjëlve. Kështu që pra ofendime të rënda po thua edhe për fëmijët. Sigurisht, sigurisht. Me ofendime të rënda, me personat e çuditshme. Fansat e kujt më së shumti? Vim në një tjetër moment dhe tek një tjetër personazh që duhet thënë trazoi goxha ujrat kësaj here. Në fakt nuk ishte eksperjenca e tij e parë sepse në 2009 vendosi të bëhet pjesë e Big Brother në Albania. Pikrisht në atë kohë kur vazhdonte studimet për shkenca politike në Vlorë, e megjithatë ishte babai një djali dhe brenda shtëpisë madje mësoi që do të bëj me një vajzë. Çfarë ka ndryshuar që nga 2009-a përveç faktit që dim tashmë të gjithë që ai është babai i tre fëmijëve? Vjen sot për të na rrëfyer shumë të pathëna, Qetësor Ferunaj. Mirë se vjen. Da, publiku, mirë mbrëma të gjitha. Po, se ai të përshëndet, ai të do, ai të kanë mbështetur. Ata na respektojnë, ata na kanë mbështetur, sinqerisht. Shiko, të gjithë kanë një pyetje të madhe. Ishte më i dobët apo më i fortë Qetësori kësaj here? Do përgjigjem në këmbë apo mundule? Po ja, në këmbë këtë të parën. Sigurisht që çdo një program me kalimin e kohës vjen duke u përmirësuar. Edhe ky Big 2 VIP shumëll ishte më të vërtet të përcilësor, shumë i sofistikuar, me karaktere guxim shumë brënda, dhe le të themi të gjithë me ambicje për të fituar këtë reality. Kështu që u gjeta në një situatë. Ishte gara më e fort. Por ka dhe një situatë në momentin që futesh në gjysmën e lojës, sigurisht që edhe diçka dinin për mbi, si kisha qënë tek Big Brother 2, normal le dhe ta quajmë kështu. Kështu që gjendesha përballë disa situatave që më ngjifnin. Atëherë isha i detyruar që të trajtoja ndryshe situata. Po nën kupton që po t'ishe futur në fillim mund ta kishe fituar këtë Big Brother VIP? Nuk e di, nuk dua që të shprehem në këtë, që të gjithë kanë dëshirë ta fitojnë. Ishte edhe një parull çdo kush që futej në mes lojës, këtë e kishte si tekst në fakt që nëse unë do t'isha futur në fillim të lojës do ta kisha fituar. Nuk të them dot asgjë, nuk e di sa, ndoshta do ta fitonte përsëri Luizi, nuk kanë asnjë dyshim. Por ndoshta konkurrencën do ta kishim deri në finale. Të ftoj të ulesh. Faleminderit. Natyrisht, si që thash, shumë duan të dinë se çfarë ka ndodhur me Qetësorin nga 2009-ta deri më sot. Por shohim klipin edhe më pas kemi shumë pyetje për të bërë. Qetësor ka emrin, por asnjëherë nuk është aq i qetë sa duket.
Te kjo veti e bërja atë fituesin e edicionit të dytë të Big Brother. Qetori! A e mbani mend cila ishte motoja e tij? Motoja e tij është di një gjë që s'di asgjë. Ai di të godas fort me argumenta, ka karakter, i qëndron besnik parimeve të tij dhe zor se bën kompromise. Kështu u prezentua edhe në Big Brother VIP 2. Në momentin që fare që ne po bënim vrap, ju bërë qëllim shumë i besnikshëm. Nuk fitoi çmimin e madh, por rëmbeu edhe një herë zemrat e publikut. Me shpirtin e tij luftarak të një vlonjati, na bëri të qeshim dhe të qajm. Arritëm të njihnim një qetësor jo vetëm si bashkëshort, por edhe si baba. Fëmijët në çdo kohë që të vinë, dhuratë janë edhe gjë s'ka që më të bukur. Të tre fëmijët në lorë më kanë lindur. Ai ka mbetur aty ndonjë merak. Çfarë mund ta shqetësoj atë? Dik jam me vërtet shumë i lumtur, shumë i kënaqur, i falenderoj gjithë ata që më kanë mbështetur. Qetësor Ferunaj vjen në Seluan Topi për një rrëfim ndryshe të jetës së tij. Interesante, emocionuese. U emocionove? Po, vërtet? Sigurisht, me të vërtet po. Sa herë që rishikoj këto situata, gjithmonë emocionojmë. Nuk e di pse, ndoshta s'duhet të emocionojmë më, por i përjetojmë emocion. Na bëhet qefi që të kemi emocionuar dhe kaj shpejt, madje. Po, sigurisht, sigurisht. Po, çfarë ndjesie patë kur hyre, kur rihyre në shtëpinë Big Brother? Se ishte hera e dytë. Po, atëherë, unë mundova të studioja pak situatën se si ishte brenda. Unë e di shumë mirë që çka duket jashtë nuk funksionon brenda, kështu që tregova i vëmendshëm se nga do të qëndroja në pozicionimin. Me Oltën, nga që e kisha dhe shprehur që Olta, duke qenë se ishte një nën, mendoja se mund të ishte një fituese, mendoj ende nëse do të kishte vazhduar garën edhe mund të ishte, në fakt. Me gjitha të mbajta disa qëndrime me Oltën, situatat ishin bolë ndryshe nga që kisha parashikuar e nga që kisha vëzhguar, gjinde emocionale është e lartë, presioni sigurisht është i lartë, banorët ishin gjithë gati për të të mbajtur nën presion. Pra edhe duke më njohur nga e kaluara disa gjëra, si që isha përfolur të Bigu 2 si një fitus, kështu që u gjenda për balë emocioneve dhe situatave shumë ndryshe. Se është momenti moment, edhe i fitores të ndë? Po, kështë një moment shumë interesant, unë atëre me të ndjerën Adela ishim mbas 100 ditësh edhe bolt lodur, që ndronim shumë afër njëri tjetrit. Çfarë ndjesish ke kur është? Më kujtohet vetëm një moment që donim sa më shpejt të dy të mbaronte dhe kushdo nga ne që ta fitonte ishim gati njësoj të lumtur. Vetëm të mbaronte. Vetëm don të mbaronim po pse, se kishim. Po pse? Ka qenë emocion i madh. Po shumë emocion. Momentet atje kur jemi gjetur përballë publikut, situatat që nuk i njihim, nuk ishim mësuar asnjëri as unë as Adela me publik, s'kishim qenë ndonjëherë në qendrën e ndriçimit. Kështu që gjendeshim përballë një situate të re që nuk e dinim dhe sigurisht u gjendëm shumë të emocionuar. Me të vërtet donim sa më shpejt të mbyllej çfarë do që të ndodhte. Vetëm të shpëtonim nga ai moment aq i sikletshëm. Dhe ato bisedat e fundit që kishim me të ndjerën, që me Adelën, që ishin në çfarë do zgjedhim, si do ja kalojmë në disa momente që na ngelë mes nesh. Shiko, unë të ngacmova në fillim në se pati shumë nga ata që thanë që nuk ishte dash i fortë qetësori, prisnin më shumë nga ti. Po, sigurisht unë kam dëgjuar shpesh këtë, nuk isha aq i fortë. Jo, prit përpara se të na japësh komentin, se kemi më konkrete gjë, le të themi kështu. Kemi një nga bashkëudhëtarët e tu të 2009-s, që me sa duket është zgënjur shumë. Okay. Prej teje. Mos është Arioni. Ta shohim. Po. Të krasoj Sorin e këtij edicioni me Sorin e 2009-s, të qetësorin që ke ulur aty tani përballë teje në këto momente. Dobët, dobët, shumë dobët. Në krasim me 2009-ën ishte tjetër qetësor, tjetër energji, tjetër flok, sepse ishte edhe thinjur. Nuk di të Luku, nuk e di. Unë kam ndihmuar shumë 2009-ën të rregullonte, të kishte një luk më dinjitoz. Këtë vit tentoi, po dukej që mungonte Arioni aty brenda. Nuk kishte qetësori që ishim mësuar të shihnim në 2009-ën. Nuk e di, ndoshta nga mosha, ndoshta tani dhe është plakur që qetësori, kupton, thinjat e tregojnë që mosha ka ecur përpara, edhe pse duhet pranuar që një Ferunaj e ka bërë rjetin të çmendet. Por nuk e di, sorry, është djalit. Por që okay, ishte humor qetësor, një nga këto pjesë, kupton, ti e gjithë. Faleminderit shumë Arioni, dhe cili është treguar i sinqert në atë që ka thënë. Nuk ishte ai Sori. Nuk ishte ai i 2009-s. Për çështjen e lukut u përkujdes disa herë Jori. Tani
Jori vinte në Milano, jetonte në Torino, mendova se mos kishte ndonjë bot mbi çështjen e përgatitjes jashtme për të më prezantuar më mirë. Ndoshta pas ka pas qëllime të tjera që kishte Arioni, Jori mund të ketë pasur më të dilje. Jori ka dashur të keq, po, ndoshta ka qenë dhe kjo një teknikë e Jorit. Ndërsa me Arionin në momentet që ne jemi futur, kemi pasur edhe një historik shumë interesant se ne kemi ndenjë jashtë të dy dhe njëri prej nesh do futej nëse do të gjente një çelës. Ai ka qenë momenti i futjes të të dyve në Big Brother, dyshi. Dhe në atë moment, unë u përpoqa shumë që ta gjente i pari Arioni duke menduar se njëri prej nesh do futej. Dhe po në të vërtet, u futëm të dy. Dhe më mbas u futëm të dy, pa e ditur. Po tani dhe Arioni këtë moment që unë u tregova shumë i vëmendshëm për të qenë kontribus tek ai, nuk e harroj gjatë gjithë historikut lojës dhe kemi mbajtë një lidhje shumë të fortë. Për çështjen e të qenit më të fort, do t'i kthem dhe kësaj, sigurisht. Po, edhe jo, po të thadhe që tani sikur je thinjur. Po dhe jam thinjur, normal, kanë kaluar 14 vjetë. Po edhe energjia njeriut me kalimin e kohës, jo se bie, por përqendrohet edhe më shumë tek fëmijët, edhe më shumë tek familja. Atëherë isha çuni i ri, 33 vjeç, po themi, jo se tani jam shumë i moshuar, por shumë i madh në moshë, do ta them kështu. Por kohët kur një fëmijë ka dhe një fëmijë është duke ardhur, energjia rinore, ti themi, ose mashkullore është edhe më shpërthysa, do ta them kështu. Ndërsa në këtë situata me tre fëmijë, përgjegjësi më shumë, fëmijët i kanë adoleshent gati 12, kështu që një shembullim atje i një lufte të pam ose një debati tendencioz, agresiv dhe i rënd, sigurisht që do t'i jepi edhe një shembull tek fëmijët e mi. Pra ndryshojnë kohët, ndryshon robi, ndryshon dhe mënyra se si mund të sillesh me të tjerët. Je treguar dhe më i kujdesshëm edhe për hir të fëmijëve, sidomos dy të mëdhenjve. Po dy të mëdhenj, mbasi duhet të them që kur kam dalë na kanë sharr shumë fëmijët, pra fansat i themi kanë qenë shumë të përfshirë në sharje. Dhe na kanë lënduar. Sa herë po thua? Sa herë. Po, herën kaluar si kishin ato mundsi, ndoshta. Dhe ndoshta janë gjetur shumë të përfshirë emocionalisht duke na lënduar dhe duke na sharë fëmijët. Po doja të thosha që ne nuk ju kemi fëmijët, paktën nuk i kanë bërë asgjë askujt, por sigurisht ato që kanë nxjerrë na goja dhe i kanë shkruar, besoj që do t'ju kthehen në shtëpitë veta, të sigurt. Të kanë lënduar po thua? Ndihesh se me shoqi i mërzitur për këtë? Sigurisht, me të vërtetë ndihem se sharjet kundrejt fëmijëve janë të rënda. Pra, janë të pa arsyeshme në radhë parë dhe në radhë dytë janë shumë të rënda. Pra, një prindi përjeton shumë rënd. Unë ku isha atje mundova që askënd mos e shaja, sepse di që ka një prind. Pavarësisht se ata që janë futur brenda atje janë të gatshëm të përballen me çdo një situatë. Por familjarët mundësisht ishin jashtë këtyre përfshirjeve. Tipa dhe karaktere të ndryshëm, janë gjendur shumë guximshëm duke shkruar sharje nga më të çuditshme. Po thua gjithmonë për fansat apo jo? Po sigurisht. Fansat në rrjetet sociale, të rrjeteve sociale që përkrajnë individë ndryshëm. Dhe sharje shumë të frikshme, gjuhë rënd fare e pamshirshme për botën e më të vegjëlve. Kështu që pra, ofendime të rënda po thua edhe për fëmijët. Sigurisht, sigurisht. Me ofendime të rënda, me personat e çuditshme. Fansat e kujt më së shumti? Apo po, aty ishin të përfshirë dhe nuk mund ta përcaktoj tamam, por ndoshta në një moment fansat e Luizit kur kem pasur në një debat të rënd, janë përfshirë direkt emocionalisht në situatë, edhe kishin përdor një gjurë rrejtja të frikshme mbi fëmijët. Gjë që nuk besoj se... Ata vete kanë ndjerë këtë gjë, kanë, se duke qënë dhe adoleshent? Fëmijët jo, me të vërtet janë, disi e kishin ndjerë në fakt kur dola fola me ta, ishin shumë të lënduar, por ishin kuruar, le t'i themi gjatë asaj kohë, se edhe gjuaja e dhunës me kalimin e kohës kishte rënë, gjuaja agresiviteti dhe sharjet ishin duke ulur, edhe kjo gjë i kishte bërë që me kalimin e kohës ta përjetonin pak më normal presionet, shantazhet direkte, gjithçka që njerëzit ju kalon nëpër kokë kur kokën e kanë me problemet e veta. Ne nuk kemi bërë asgjë. Je fiks blonjat kur shpresh kështu. Ne nuk kemi bërë asgjë të keq atje, askush prej konkurrentëve, me thënë të vërtetën, nuk ka bërë asgjë përballë dikujt, verse thjesht është munduar që të prezantoj veten në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe të nxjerë individin përballë në një gabim që mund të jetë i pafalshëm. E qartë, kjo pjesë të pas ka zhgënjur. Po përsa i përket banorëve aty brenda, pati ndonjë që të zhgënjeu? Jo, me thënë të vërtetën, unë në reality show nuk presja askush të jetë as i sinqert e as i drejt për drejt. Në mënyrë absolute nuk presë, sepse loja ndryshon me shpejtësi shumë të lartë. Situatat janë qa është tani këtu, në bas të guzhinat i nuk e di qa po ndodhë, po ndodhë një bashkëpunim tjetër, një koalicion tjetër, një situatë e re,
Pra, aty nuk është shumë e vështirë që të presësh na dikush një sjellje konstante vazhdimisht, ose është një individ pastaj që më mbas që nuk përfshihet. Po miq, pra, ke nga ky Big Brother? Kudo? Miq, ke nga ky Big Brother? Po, sigurisht, mendoj që në të gjitha situatat miq qëndrojnë, bisedat pakta telefonike i kemi, po Visin e kam mik, Sabianin e kam mik, Lorencin e kam mik. Unë mund të them gati të gjithë ata që isha i trajtojnë në formë të mirë miqësore, sepse kemi jetuar gjatë brenda. Unë 2 muaj me ta, por kemi jetuar mjaftueshëm. Nuk është se kam pas në një bezditë ekstreme, që ta konsideroj një mërzi afatgjate. Na the disa emra po asnjë prej finalistëve. Do thot jo, sigurisht, edhe me Luisin kisha raporte shumë të mira, nuk kam tani, pasi ai shumë i ngarkuar me punët e veta. Me Efin normalisht patëm një konflikt në momentin e finales, gjë që mu duke parësyshme, megjithatë e sqaruam dhe atë aty ku ndodhi, aty dhe e lam, pra nuk morëm asgjë. Kë do ftosh për pushime në Vlorë këtë verë? Unë ju kam dërguar të gjithëve bashkë të bëjmë një shëtitje me anija turistike, të shojmë Sazan, Karabrun, të argëtohen një ditë. Me të gjitha i kanë të përfshira i kanë nga unë. Jo, kam nisur edhe në video, edhe në WhatsApp të gjithve bashkarisht, që do të kem shumë dëshirë nëse dhe ata do të gjenë kohën, të argëtojme një ditë në gjendje të lirë, pa pasur presionin e telekamerave, e debateve, dhe të jetojmë si një familje e madhe. Ama një kuriozitet, çfarë bëre me ato 100 milion që fitove në 2009? Atëherë, ato, e ditë, lekët amortizojnë vazhdimisht. Kjo është situata. Nuk si qeshin nga po, zonjat në publik. Amortizojnë me vërtet me shpejtësi shumë të madhe. Ishim edhe në faza të cilët do të likuidonin disa borxhe që i kisha, disa i prisha me familjen, disa me miqe, me shok, plus një fest që organizuam në Rikum, e cila na mori dhe ajo rreth 15.000 euro, që ishte për të gjithë të përfaqësuesit e Big Brotherit. Erdhën në Rikum, organizuam një fest shumë interesante. Jemi argëtuar, jemi kënaqur. Kështu që lekët vënë. Me që përmendë familjen, si të ka parë bashkëshortja? Edhe fëmijët, po bashkëshortja veçanërisht në këtë Big Brother. Tani ne pak kemi biseduar mbi këndvështrimet individuale, sepse un kam thënë që kam dalë mirë. Kështu i kam bombarduar me këtë. Po më ka thënë që në fillim ndoshta nuk ishte nevojshme një dush në atë mënyrë siç e bëra, por edhe unë kam pasur një motiv, jo vetëm për arsyen se askush nuk kishte guximin që të lajë në mënyrë normale në dush. Mm-hmm. Pavarësisht se dushte flu, unë e di këtë nga edhe në reality që kam kaluar. Dhe mendova se ishte si, duke qenë si një shtëpi, ai të shkompleksohemi pak sa nuk kanë asnjë çudi në dush, ne lajmi normal si në shtëpi. Kështu që kjo situata që pak e diskutueshme që ndoshta nuk të bëri kritika. Po, mora kritika. Ah, okay. Ndërsa në aspekte të tjera mesatarisht kam qenë mirë, mbi mesatare le ta quaj. Nuk kam qenë 10 me yll me xixa shkëlqyshëm, por kam qenë mirë, mjaftueshëm. Dhe ta qënë kështu. Ose qëndrushëm mirë. Qëndrushëm mirë, sa diplomat more qëtësor. Shiko, i pyesim vetë më mirë se çfarë mendojnë bashkëshortja, por edhe fëmija, si të kanë parë ata kësaj herë në këtë Big Brother VIP. I ftojmë zonjën Ferunaj edhe të tre fëmijët. Mirë se erdhët. Zoni, për qafush, pas të lutim, ngorda. Sa e bukur qënë ke ti, Si ke jemë rëndi? Të matuash? Jo. Përshëndetje, mirë se vini, përshëndetje. Komplimenta, juftoj të uleni, shpresoj që t'ju zërë të gjithë në divani. Po, faleminderit. Sa bukur. Nuk më duket mirë e vogla, nuk më duket mirë. Do të mishte babi. Mishte babi. Ok. Tani na thuaj pak, me gjithë se duke parasysh diferencën e madhe të moshës, kë ke pikë të dobët nga ta këtë tre? Tani, fëmijët janë të gjithë me të vërtet të veçantë në çdo një moment, por dhurata më e re është gjithmonë më pak e njohur. E njohi më pak edhe na një më pak. Kështu që edhe për fëmijët kjo është një situatë të rëmben zemrën, hana, është e vogël edhe është edhe ne na duket shumë e zgjuar. Nuk e di, ndoshta nuk e shumë e zgjuar, po. Duke ardhur dhe gjithmonë duke përmirësuar cilësinë. Pas diskutohet. Tani unë e pyeta pak qetësorin si të ka parë bashkëshortja dhe do doja mendimin tënd, po ndonjë kritik mos ta bëj vetëm fjalë të mira, se s'diskutohet që do të thuash fjalë të mira. Atëherë, e kam parë, me të vërtetë e kam parë shumë mirë. Bigun e parë, do të thënë, e shpalosi veten si lojtar i fort, me skemat, me ato argumentat më ashpër, siç
doli dhe fitues në këto mënyrë, kurse bigun e dytë ishte më i qetë, më diplomat, argumentat i kishte të pastra, dhe më dhe nuk... Të përqejo më shumë a i në bigun e parë, apo i dyti. Ndoshta e mori fitore në atë mënyrë, të bigun e parë, por shpalosja anën prindërore, anën më të mirë të tjenë. Tani, nëse mund të, e di se janë dhe fëmijët, po nëse mund të ngacmoj pak, kishte momente që bëheshe gjelozën gjitha të vajzat bukura rrethërot, brënda shtëpis, njëra me bukur se tjetra. Gocat ishin me të vërtet shumë të bukura, por ndoshta po të isha pak më ere, do isha gjelozë. Tani kam më vetbesim të vetja ime dhe sigurisht edhe të Sori. Jo, gjeloze jo, sinqerisht. Ja të shumë që mendojnë dytë mdhejnët, do një kritikë për babin, qëfarë për shumë nuk ju përqeu të babi kësa herë në Big Brother, sa të herë nuk besu që e mba një më. Eri ka shumë një vjetë së gjusë, dërsa e ishë është të zanë me herën. Okej. Me qëra fjale, nuk e di nëse të gjove mesajin e Arionit, që ka qënë konkurent me babin, tha që një feruna i bëri namin kësa herë, dhe ishë ti, këshu tha. Si të shdukur babi, kritik, në thuaj një kritik. Si doli këshu më bëqeu, por për mendimin tim, do të doja të ishte pak më i egrë, si që ishte të Big Brother i pari, që të kapi më shumë me banorët, edhe të kishte më shumë argumente, por është vjen mosha, kalon koha, edhe bënd të vetat. E kushtoj. Po gota, babi me ty është, me ty. Hera, ty qëfar si të ka përqyër? Mua të babi të gjitha më përqyën, ka qenë shumë mirë, po... Gjina një fjallë që mund të thua është në ato që kanë dodur atja. Besa dhe ti pak më aksion. Po ndo një nga banorët për shumë që e merënit i natë, kure shifni që zje me babin, kë morët i natë për shumë? I natë, Ronald. E morën qik? Ronald. E morën. Pak fare. Ishte pak tendencios, deshte që ta gacmonte në mënyrë që të dilte pa nga vetja, dhe ma dje kisha pakës me rakë se mos mërë të ndojnë një zarf të zi, por e mbajti vetë në gogjami. Shpëtoj. Doli nga skjotë. Kishte tifoz lëk besoj në shpi kur babi dilte në... Po, shqipon. Me shikoni të tërë si familje, deri natën, po me babin kemi që në gjithmonë. Tani, babi tha që u tregova shumë më i kujdesshëm dhe diplomatik, po edhe për t'ju mbrojtur, sidomos ju të dyve që jeni një moshë delikate, ti që u bëre shumë viral, si e përjetove? Ishte pak emocionuese, por nuk se prisja në një që më shumë, se një fatë për kotë shkurtër, dy ditore. Që nuk u kapa shumë të ajo famë që kisha. Se e di si funksionën interneti në këto kohë. Si funksionën rritet sociale. Edhe kalonë shpejt që është virale, që nuk bëhet virale. Ty vetë të intrigonë bota televizionit ose Big Brother? Jo shumë, kam qënë disa erë, kam bërë disa intervista kur kam qënë i vogël këtu të Top Channel-i. Dhe nuk është se jam shumë intriguar. Nuk të intrigonë. Tani, unë jam shumë luftur që... E mbyllëm në i farë mënyre këtë intervist me një portret të bukur familjar dhe komplimente për familjen që ke. Shumë faleminderit. Vërtet se fitove këtë Big Brother VIP, po ke fituar shumë gjëra të tjera në jetë, besoj. Sigurisht. Edhe të tjera që nuk kam fituar atje brenda, kam fituar me të vërtet shumë gjëra. Edhe ne gjithashtu. Si e ka emrin e vogël edhe njëherë? Hana. Hana. Hana, do ta mbyllim bashkë këtë intervist? Okej. Do bish pak? Shiko, si do ta mbyllim? Do të mbyllim kështu me muzikë, si tua të kërcej një qikë mami me babin? Ne kërcejmë bashkë, edhe mami me babin kërcejmë bashkë. Oke. Qetësor Ferunaj, falimderit gjithëtarit jesë tëllë, kështu shumë knajsi. Ne do kërcejmë me Hanën, ndërsa babin me mami, do kërcejmë pak bashkë. Nga ja. Dhe më thë së shpejti do të ketë një këngë, rinda dhe benjada. Së shpejti dhe benjada, po, do jetë një këngë e lezeqme. Benjada në mënyrën e vetë nuk ka problem, ma të lezetin e vetë që ka. Edhe unë me atë pjesën time profesionale, por që benjada me ndoj që dhe përshtatët shumë mirë, sepse ka veshë. Ja të kemi rikyrë në të pjesë të tretë dhe të fundet. Do
dalim tek një tjetër personazh që kemi ftuar sot. Ajo është një këngëtare muzikës pop, por përveç muzikës është shumë e pasionuar pas fotografisë edhe modelingut, që thoni ju. Në fakt do të vi sot për të na sjell tashmë në fund të emisionit një atmosferë dashnie edhe me këngën e saj të re që do ta këndoj në fund. Pa humbur kohë ftojmë Arinda Gjoni. Përshëndetje, nuk po të putë shumë se ka malë se të prishe dhe lukon. Filove direkt të interpretoshë? Unë si gjithmonë sa po të hyjë në skenë, kam një magji tjetër. Naturisht, naturisht. Tani, je derur ndo njerë nga dashnia ti apo jo? Me thëmë drejtën dhe jo, por që... Dhe jo në kuptimin me alkohol, jo? E kuptoj, e kuptoj. Por dhe e kuptoj dhe e dashnis, por që... Akoma nuk kemi dehur, akoma. Akoma, nuk është dehur akoma nga dashni Arinda. Është vështirë të dehet Arinda Gjoni. Ashtu, do na tregosh pas pak. Çfarë kërkon ti për të dehur nga dashnia? Shiko, unë e thash pak ti e apasionuar pas modelingu dhe me sa di stilon edhe vet disa prej veshjeve të tua. Nuk e di nëse fustani, ne ke të të shojmë pak. Nëse shumë i bukur thonë Gjoni. Është e vërtetë, faleminderit. E ke stiluar vet? Është e vërtetë, Jona. Në fakt jam shumë e fiksuar pas veshjeve, madje edhe në klip, kur duhet të marr një person tjetër që të ndihmoj, e marr kot, themi sepse asnjëherë nuk e marr mendimin, gjithmonë kujdesem vet për veshjet e mia, edhe sot po, edhe sot. Komplimenta, komplimenta. Po si jot vim tek Eriona që dua të komplimentoj shumë për këtë emision kaq të ndjekur, që shpalos shumë vlera njerëzore dhe emocionale. Faleminderit. Dhe... Po Merita nuk është vetëm e imja, po gjithë stafi realizues të këtij emisioni, ta themi pak. Shiko, dua të ndaj me publikun edhe një detaj, nëse ti do të dëshirosh, se shoh për shembull nëpër portale 23-24 vjeçare, do më thënë ti duke shumë e freskët, si vajze vogël, po tani t'ja themi të vërtetën publikut, sa vjeç është Arinda, apo jo? Unë jam ditëlindja 1988, kështu që... Logarit bëjni petë. Reatu, edhe ndjekim së pari klipin që kemi përgatitur. Ajo është energjike, e bukur, rrezaton mirësi dhe zgjedh të prezantohet me një stil të veçantë në veshje. Vlon që akusit bjen defi, qunat me ne i kemi, gosat me... Arinda Gjoni është një këngëtare, e cila eksperimenton edhe me muzikën, sepse dit i këndoj pothuaj se të gjitha zhanerat, për duket se zemrën e ka te baladat. Pesim për këngë. Me prerje damarësh, me malë, me vilje. A i keni parë sa bukur ditë të imitoj? Bashku mona, loj e gzime, si shqiponja ime. Bravo, Arinda! Me një fytyrë angjëllore, Arinda i këndon shpesh dashurisë, por mbetet gjithmonë hermetike. Nuk do t'i shoh. A e ka gjetur ajo dashurin? Me thonë drejtën jam shumë rahat nga kjo pjesë, por... Arinda Gjoni vjen sot në Seluan Topi për disa të pathën ambijetën dhe karjerën e saj. Duam sa më shumë të pathëna. Të kemi parë koncertet të ndryshme, brënda dhe jashtë vëndit. Në thuaj pak si është kjo jeta mes Italisë edhe Shqipërisë. Ku preferon të rish më shumë? Ku ndihesh më rehat? Atëherë, Rion, unë kam 15 vite që jetoj në Itali. Sigurisht që unë pjesën më të madhe të kohës jam, do më thënë, edhe në Shqipëri, edhe në Itali, do më thënë, ndaj kohën, por që zemra flenë këtu dhe unë nuk mund të ndajmë asë njëherë 100% dhe mësën nga Shqipëria, por që me koncerte, jo vetë më Itali, por në gjithë Europën, edhe... Së shpeti do ishë në Verona, mos gabojme, po, Alban Skënderaj. Po, së shpeti do jemë dhe në Verona, por që koncertet janë gjithandej në për Europë, dhe kjo është jeta jonë, lëvizje gjithmonë e rionë. Ka bryla mes jush, këngëtarve, artistve? Them drejtën, Irina, dëgjoj shpesh për brylat, por që mu nuk më kanë rastisur. Ndoshta dhe i kesh mangur ti vetë.
për gjithë ka punë, për gjithë ka fansa, për gjithë nuk është se... Ka vend për të gjithë. Ka vend për të gjithë, kjo është fjala e duhur. Te që zemra është këtu në Shqipëri, po ku paguhesh më mirë? Në Itali, në Shqipëri, apo ndonjë vend tjetër të Europës? Të më ku paguhet më mirë koncerti, natyrisht, të kam fjala. Tash të jemi të sinqert, jashtë Shqipërisë paguhemi më mirë, edhe atje bëjmë koncerte më shumë, sepse atje na lëvërdis më shumë, të them drejtën. Por që edhe në Shqipëri nuk është keq, por që duhet punë që të vlerësohen artistët tamam, që të jepet ajo që meritojnë tamam, por që jashtë, shqiptarët jashtë në Europë janë më të përmalluar për muzikën shqiptare. Edhe paguajnë më shumë. Paguajnë më shumë, e vlerësojnë më shumë, janë më të mallë ngjyrë dhe edhe ne kënaqemi më shumë, them drejtën. Tani, se ne shqiptarët vdesim të pyesim sa ke rrogën. Domethënë koncertet normale, Riona gjatë vitit nuk shkojnë më shumë se 2-3 mijë. Që të themi euro. Por që janë festat e fund vitës ose këto që janë, domethënë më festat e pavarësisë, festa e pavarësisë mbase. Po, aty domethënë normal çmimi është më i lartë dhe ka arritur dhe 7, ka arritur dhe 8. Mirë, për një koncert. Po. Super. E kënduara live, unë them që duhet vlerësuar shumë edhe këtu, sepse nuk e di, unë edhe kur këndoj, okay, këngët e mia moderne që i kam në për klabe, mundohem ti mbaroj sa më shpejt, do më thonë se ndoshta muzikantët nuk mund të shëqërojnë ato këngë moderne që janë, por që unë me zipres marë mikrofoni dhe këndoj live, aty që të shpalos energjin time, emosionin tim, nuk e imaginoj do që të bëj si kur po këndoj, nuk e imaginoj do të dhe mendoj që njerëzit kënaqen më shumë, emosioni është më i prekshëm, më i gjallë dhe duhet të vlerësohet edhe në Shqipëri më shumë. Ti ke shumë miq edhe këtu brenda Top Channel. Të kemi parë her pas here në shoqërinë e disa prej tyre. Dikush prej tyre na ka dhënë edhe një mesazh. Kush mund të jetë? Unë kam shumë miq këtu, por Ervin Kurti dhe Benjada, që janë miq më të afërt, që jemi prej 10-12 vitesh, të pandar, të tre të pandar, por që nuk e di tani, sepse këtu është vendi surprizave, nuk, asë një herë nuk e di më se kush. Ja të shojmë. Jemi shoqë na shumë vite, por asë një herë nuk kam bërë një surpriz në televizion, ku të përshëndes. Kjo është era e parë, si unë duhet bëjë shumë urime për të gjithë gjërë të mrekullueshme zemra se ti po bën në karirën tate. Lartë dhe ma lartë gjithmonë, të dua shumë, e di si tani do ikësh në Alesh vetëm në Tiranë, po sa ma shpejt do i takojmi dhe do është mund të bëjmë edhe një bashkëpunim bashkë. Shhh, top secret. Ciao, ju përshëndes të gjithve. Që është të bashkëpunimi bashkë? Benjada ime. Të them drejtën, e kemi mënduar që para 2-3 vitesh, që Benjada ka shumë qeftë këndoj. Këndoj në atë njërën e vetë, ka shumë veshtë mirë muzike, por që i pëlqen që të marë pjesë në një projekt muzikor. Dhe unë i kam premtuar që do të marë në një bashkëpunim me mua. Dhe më thënë, së shpejti do të ketë një këngë, Arinda dhe Benjada. Së shpejti dhe Benjada, po, do jetë një këngë e lezeqme. Benjada në njërën e vetë nuk ka problem, ma të lezetin e vetë që ka. Edhe unë me atë pjesën time profesionale, por që Benjada mendoj që dhe përshtatët shumë mirë, sepse ka vesh absolut, për mbarësirë se ndoshta s'ka një vokal ku shë di se qëfar, por ka vesh absolut, dhe pse jo, do t'jetë diçka e lezeqme, më shumë... Hit vere? Më shumë fani, pse jo, edhe hit vere mund t'jetë. Okej, po presim atëherë, po presim. Shko, unë të nga cmova pak po përpara lidhur edhe me këngën tënde Dashnia. Ti the nuk jam dehur, duhet shumë që të më dehin mua nga Dashnia. Qka nën kupton, besoj që nuk je në një lidhje, nuk je dashuruar. Apo jo? Atëherë, Riona, unë gjithmonë kam qenë hermetike në këtë pjesë. Nuk e di pse, nuk e bëj që dukem interesant, apo të bëj se jo, unë nuk e them këtë, jo po s'dua të them këtë, por që them drejtën, gjithmonë e kam pas të shenjtë këtë pjesë, edhe kur nuk kam folur. Por që mendoj se disa gjëra duhen mbajtur, nuk e di... E quaj pjekuri, e kam quajur gjithmonë këtë pjesë, dhe më thënë që disa gjarë personale duan bajtur, sepse është pjekuri, është privatësi, është diçka që të përket dhe t'jep një një loj, nuk disi ta shpigoj me fjalë, unë ashtu ndihem, nuk është se hapem shumë, kam shumë qef të regoj për artë, të regoj për
vlera njerëzore tjera që ka mjaftushëm, por që kur të vje momenti, mendoj që gjitha do shfalosen. Nësë pretendojmë të na thuash kush është, por nëse jenë një lidhje të pak të në asë i thoni, të na e thonë apo jo? Eriona gjithmonë insiston, por që unë t'i themë Erionës që jam shumë e lumtur. Je shumë e lumtur? Pa. Qëfar nën kupton, si mendoni? Okej. E rëndësishme është që ti je lumtur, vërtet. Faleminderit. Për te kuriozitetit tonë, tani, ne gazetarët duam të gërmojmë nga pak. Është normale, është normale. Edhe në jetën private. Është dikush në jetën tënde, po lëm pak më një le të themi jetën private. Është dikush në jetën tënde që të do shumë, edhe e ke pikë të dobët. E ke pikë të dobët që nga fëmijëria. Ka shumë persona që kujdesen për mua, por që më kanë ndetur afër, që në fëmijëri dhe kanë ndetur çdo hapi. Edhe në fakt është Tezia, që të ka dërguar një letër. E vogla ime, bia ime, arinda ime, që kur ishe e vogël, ti ke qenë shumë kokëfort, të pëlqente dhe shumë të ngjisje lartësi, të bëje shumë ushtrime të çuditshme. Edhe unë mendoja se ti një ditë do bëhesh akrobate ose balerin, se muzikën e kishe tek familja që të lindi, që tek babai që është muzikant, tek xhaxhallarët e tu. Edhe tek ne ka gjurmë muzike si Lucia Miloti, e cila është e afërmja jonë. Ti e bëre zgjedhjen tënde dhe kështu më bëre krenare, mua edhe familjen tënde, duke i ngjitur lart çdo ditë më shumë hapat në karrierë. Që 7 vjeç e këndoje në festa familjare, koncerte, e deri sot që ke ngjitur skena shumë më të mëdha. Të uroj suksese yll, Zoti të ndihmoft në rrugën tënde të bukur të artit, Tezia jote, Franina, të don fort. Më falni, jam shumë emocionuar. Në di që ajo më donë shumë dhe ma ka shperu gjithmonë me vepra, edhe me fjalë, po nuk jemi kaq të shprehur zakonisht, sesa, por që mund të them që është njeriu më i mirë që kam njohur në jetën time, ka një zemër shumë të bardhë, ajo nuk le njeri pandimuar, ajo ka emigruar që para 25 vitësh në Itali, dhe nuk ka lënë të afërm pandimuar, pa edhe jo të afërm, kudo që jepet mundësia, jo është një nën Tereza e dytë, domethënë, edhe të kanë mbështetur shumë. Më kanë mbështetur shumë edhe mua, dhe ajo ka qenë një iniciatore shumë e madhe që unë vazhdoja liceun artistik për opera. Edhe pse babi thoshte ti mund bësh këngëtare edhe pa filluar ndoshta liceun artistik, por Tezia këm ngulte, thotë jo, do shkoj në liceun artistik, do shkoj në Akademinë e Arteve, dhe ka qenë një ndihmë shumë e madhe në atë kohë, edhe për familjen time, edhe për mua. Më sillte rrobat më të bukura. Ndoshta atëherë nuk kishin gjithë mundësi, por që e di që më pëlqente të vishesha bukur stil, më sillte rroba të bukura, kujdesur për mua në çdo detaj më të voglin, deri tek peshqiri, domethënë kujdesur për mua, dhe unë do të jem mirënjohëse gjithë jetën. Nina, na vjen mirë që të emocionuam edhe. Unë nuk e di këto emocione, Erion. Unë kam ndjekur gjithmonë emisionin tënd, kam thënë si ka mundësi që njerëzit emocionohen kaq shumë këtu, por që nga një magji e vërtet, edhe nuk e di, edhe unë po ndihem sot ndryshe. Ngela duke thënë që ai kontu është magjik, po s'më beson njerëzit. Falë energjisë tënde dhe mënyrës se si ti njerëzve ja u nxjerr emocionet më të bukura dhe i shpalos vlerat njerëzore që janë të rralla ndoshta që munden. Faleminderit Arinda, thash, un po e kaloj me një batutë, e them her pas here, nuk e di çfarë ka ai koltuku, është magjik, nuk e di. Sikur i kemi bërë magji në fillim të emisionit. Shikoj, Benjada sikur tha një gjë se më shpëtoi që par. E dim që do na ikësh. Ku do na ikësh? Tani kam një projekt muzikor, kam edhe disa koncerte në New York. Aha. Më pas New Yorku do shkoj në Brazil, sepse kam projektin e ri muzikor, e kam bashkëpunim me një reper nga Kosova dhe klipin kena vendosur ta bëjmë në Brazil.
për diçka më të veçantë, edhe duke qenë se edhe projekti muzikor është shumë ritmik. Mos më thuaj që ala brazilian që kështu stili dhe pse jo? Do shkoj nga Amerika në Brazil dhe do jem për një kohë gjatë andej dhe nuk e di kur kthehem, kështu që edhe Benjada për këtë arsye ka thënë do na ikësh. Okej, sa mirë që të morëm domethënë se kush e di kur kthehesh. Nuk i dihet kur kthehesha. Me çfarë do e mbyllim bashkë, se jemi në fund të emisionit, me çfarë do ta mbyllim sot? Me çfarë këngë do na kënaqë shpirtin? Unë e di që publiku e pëlqen shumë këngën Kampi, të gjitha këngën përgjithësi, po Kampi sikur i ka prekur më shumë. Edhe unë do ta performoj sot për kënaqësinë e gjithëve. Shumë bukur. E nisëm me Deje, do e përfundojmë me Kampi. Arinda Gjoni. Gjithë skena është për ty. Not